sot, si çdo të premte, bashkë me zonjën Vjollca është edhe Xheni në kuzhinë për t'na prezantuar dy receta. Si dhe do diskutojmë për një temë, sot jemi ndalur tek shëndeti, kryesisht tek shëndeti i zemrës, duke qenë se edhe mosha në fakt e personave që kanë probleme me shëndetin e zemrës është ulur, menduam që është e rëndësishme që ta trajtojmë këtë si tematik. Si fillim, ndjekim së pari përmbajtjen. Çfarë do të gatuaj sot? Xheni me zonjën Vjollca. Receta e parë, perime në avull. Receta e dytë, peshk në grill. Ndërkaq, shëndeti i zemrës, si duhet të kujdesemi për të? Kjo është tema që do të diskutojmë në pjesën e dytë të emisionit. Gjithashtu, si na ndikon stili jetës në shëndetin tonë të zemrës? Pak shëndeti, pak palestra, pak ecja, pak stresi që e dim që tani më është një prej armiqve kryesor të jetës tonë, megjithatë, shpeshherë është edhe i pranishëm, duhet të mësojmë mbase edhe të jetojmë me të dhe ta sjellim, ta trajtojmë, po themi në një mënyrë tjetër edhe stresin që ta kemi si armë dhe jo si armik. Le të kalojmë njëherë tek zonja Vjollca dhe tek Xheni. Kuroshi vogël si është? Mirë është, mirë. Në ato të vetat, po që mirë, përgjithsi. Zonja Vjollca? Mirë, shumë mirë. Gjithë mbas ditën e kalova me ju, me Katerinën, me Bebin. E se ndajtë si mos kemi mirë. Kuroshi vogël që e pam ne dje, o zotë e bukurisht. Po kështë në gja nga babi. E, ku kemi mendimet të kundur ta. Ku kemi jo, Katerina ishte kopja jote. Mësak kopja dhe ushkës. Ja, vëmë bas. E të të shofë, kur të rritet edhe pa. Shumë për të sjellë Katerina. Rëndësishme është që ishte shumë i bukur, këtë e themi shumë mirë. Kjo është rëndësishme. Sot kemi ofertën e tenxheres, do të gatuajmë në tenxhere, do të bëjmë diçka që nuk e kemi bërë asë një herë tjetër, do të sjellim programin për zgjerjen në avull të perimeve, pra është zgjerje e shëndetshme që ne do të bëjmë, dhe e për sa minuta, do thoni ju, do t'i zihem të operimet në avull, për një minut. Vetëm një minut, sepse nuk duam që të humbasim vlerat, nuk duam që të coptonë, sepse nuk do t'i bëjm pure. Thjesht, do t'i shoqërojmë me një filet o peshku sot, si fundjavë që është. Kështu që do t'filojmë me njëherë nga puna, dhe për para kësaj, duat të japë pak ofertën e tenxheres, duke qenë sa të gjithë e di që me zipo prisni, tenxhera LD Premium vjen në çmimin nga 150 në 120.000 lekë të vjetra, por jo vetëm, së bashku me tostin grill. Është ky tosti grill këtu, i cili është edhe për tost, edhe për mishra të ndryshëm, kështu që pa tjetër që duhet të bëni tuajën për para këti sezoni veror, edhe për shpite plajit apo shpite pushimeve ku doj që të jenë, vendosin një aty të gjithë përbërsit, shtyp një butonin, kjo mbaron vetë, fiket vetë, e mban edhe të ngrotë, edhe mbas mbarimit, ju e gjeni sikur sa po është gatuar. Vjen manual përdorimi Shqip, receta në Shqip dhe i përfitoni 30.000 lek vlera reale e tostit, 150 e tenxheres të dyja bashkë për 120.000 lek të vjetra. Kazan inox, 6 liter, fantastik, nuk përndryshohet, i thjesht fare në pastrim dhe nuk në gjitë me rëndësishmja. Në kushte normale, më falë që të ndryra, 150 dhe 30, 180, shu që oferta janë 60.000 lek, 6.000 lek për reja, për njerës. Ullje, po. Bëjë një tuajen në numërin e telefonit dhe pa diskutim do t'ju pëlqej pa fund kjo të nxere. Pra ndaj dhe ne sjellim live për t'a parë, për të mundohemi të gjim receta që bëjmë brënda kohës e emisionit me zonjën Vjollca që t'a tregojmë realisht. Se po të që e mbyllim aty dhe themi bëhet shumë e mirë, por ne i nxjerim gjithmonë, i tregojmë, kështu që nuk ka më shumë se kaqë, s'kemi qëfar të bëjmë. Ju mbetet vetëm të telefononi dhe t'a bëni të nxjerën tuajën. Ta themi numërin telefonit 069-944-24-25. Është numëri që ne e përmëndim gjithë të gjithë, me gjitha të, e mbani mëndë kanë përstupjen, por për të rikujtuar edhe njëherë për të gjithë shpuesit, se ku mund të gjejnë. Tani do të fillojmë me njëherë nga gatimin, do të hapim kapakun duke shtypur butonin e kush që ndodhet mbi të, dhe unë kam vendosur zgarën, është zgara këtu
inoksit për zjerin e perimeve në avull. Çfarë do të bëjmë sot? Në pjesën e poshtme të tenxheres do të vendosim patatet që duan pak më shumë kohë për të zjerë se sa brokoli dhe sipër do të vendosim brokol dhe karot. Ajo që do të bëjmë, Agita, do mëndzesh vetëm pak fare ujë tek çajniku. Tani mund ta hedhim edhe ujin të ftohtë, edhe ujin të ngrohtë. I ngrohtë është më mirë sepse tenxhera futet më shpejt në punë dhe ai 1 minutë që zbret më shpejt. Kjo është ideja. Dhe ne mund të marrim perimet e stinës. Patatja është në çdo stinë. E kemi prezencë patatet e kuksit, ju e dini që janë me nam. Por në vend të brokolit, e supozojmë, mja 2 muaj më vonë, ne mund të vendosim bishtaja. Bishtajat, po bamjet si bëhen zonja Vjosa në avull, salat? Po. Nuk e di, kur i kam provuar në shtëpi, përveç asaj gjellës me bamje që bëjmë gjithmonë, bamjet në avull për 2-3 minuta, këtu 2 minuta, jo më shumë, pastaj të servirura me limon, me majdanoz dhe vaj ulliri dhe hudhër po deshët, nuk e di, një shije fantastike bamje në avull. Do të arisit, do të sjellim këtë recetë. E sjellim, po pse jo. Të dalim bamjet, të dalim bamjet, po të dalim bamjet, do të sjellim. Mund të bëjmë sallat duke qenë bamjet 10.000 lekë kilo. Jo, jo, jo. Pyeta 10 dhe edhe çupatëreja nuk merri lapsin. Jo, zonja Vjollta, pyeta 10 dhe nuk i mora edhe shitja vetëm andi më tha. Po janë akoma me 10, domethënë. Pra, jo, po dhe nuk janë pikur siç duhet. A po marrim një produkt që ka kapur dhe dielli? Të stinës, oksigjeni stinës, po është më mirë. Ka kohën. Ajo që do të bëjmë ne është do të pozicionojmë në fund të kazanit patatet. Dhe do t'i hedhim pak ujë, do t'i hedhim që në fund të kazanit të rri një gisht ujë, jo më shumë që ai ujë shërben për patatet dhe për të krijuar avullin për brokolin dhe për karotën. Do të vendosim ujin tani, presim vetëm, ja, mbaroj dhe zirja. Të rojë kemë vudi që i ka bërë këto gjëra, kështu për hitë kam thënun, me ka që vënd, bëhen mrekullira. Tani, ne edhe mund të hedhim ujnë të ftohtë, po duke qënë se kemi çajniku, ne hedhim ujnë të nxehtë, është më mirë dhe futet më shpejt në punë. 30 sekonda këtu, 1 minuta aty. Ka që mi afton, po. Ka që mi aftojnë. Tani do të vendosim të nxerën këtu që të ashohim të gjithë. 150 ml ujë, jo 200. Do të vendosim zgarën e avullit dhe si për saj pozicionojmë brokolin edhe karotat, pa karot sa për t'i dhe në ngjyrë, sepse sot kemi gatim të shëndetshëm, kemi peshkun, filetet e peshkut në zgarë, në grill që do t'i shojmë pas pak dhe perimet në avull. Tani do t'gradojmë të ngjeren sa bukur duken këto ngjyrat. Në opcionin steam, i cili është apo stafat për avull, kemi opcionin steam, do t'i ullim minutat, do t'i qojmë për 1 minut dhe do t'i apim start. Kaq. Koha që do të marrit e nxerja është, do ngrohet ujë, është i ngrot, por do arrija të pikën e vlimit maksimal të ujt, atëherë do të filloj të ullet aje 1 minut, që valvula duhet jetë mbyllur, nuk nxerë avull gjatë punës, vetëm pak sekonda sa mbyllet valvula, dhe do të heqim me njëherë, do të nxerim avullin, do t'i servirim në pjatë. Do të përgatisim dhe një salcë për t'i shoqëruar, është një salcë e thjesht, me përbërës të zakonshëm, por shumë e shishme. Kemi majdanoz, limon, hudhër, kri, piper, dhe si pas dëshires edhe limon tos kusht të doj, për të theksuar pak atë shije në athësis e limonit. Pra, në qofë se limoni nuk mi afton për ata që duan pak më të athësis shije, mund të shtoni një majluge kafeje, limon tos në salcën tuaj dhe jep një shije shumë të mirë. Do të filloj me njëherë, do të apërgatisim me frullatorin, që e kemi këtu. Ta marim zojan vjëllësa? Po, po. Tërko të kujtojmë edhe që kemi kujtë, se nuk e kemi thënë. Po, kemi kujtë në sot. Në pjesën tjetër të programin, është e prembe, kështu që do të kemi edhe një dhuratë sot nga Jenny. Do të kemi një frullator, i cili vjen në fuqin 1100 watt, është nga Interesante Albania gjithmonë kuici, do ta shihni pas pak në ekran, edhe atë është komplet inox për të bërë supa kremoze, salca si kjo e sotmja, smoothie të ndryshëm, kështu që na ndiqni pjesën e dytë. Ja, mirë, le të shikojmë një herë përbërësit e perimeve, se çfarë do të na duhet. Do të kemi aty edhe përbërësit e salcës, që gjeni po përgatit, perime në avull. Na duhet gjysmë brokoli. Një brokoli e gjysmë, ndjes. Tre patate. Një karot. Për salcën. Një filxhan kafe vaj ulliri. Krip dhe piper.
gjysmë lukë çaj limon tos, 2 thelpinj hudhër dhe 1 tuf majdanoz. Gjeni, kishim gjysmë brokoli apo një brokoli e gjysmë? Ajo është sipas dëshirës, thjesht unë kam vënë përbërësit, po mund të vendosni sa persona jeni ju, edhe një gjysmë, edhe gjysmë sa të doni. Është një recet opcionale. Unë kam vendosur gjysmë sot, por që gjysmë brokoli. Tu ka një limon. Atëherë kemi një limon, kemi limon nga Delvina bio. Limon bio, duket dhe aroma, prandaj ne nuk i shtuam limon tos sepse limoni është shumë i mirë. Kemi hudhrën, 3 thelpi hudhër. Salsa që do të përgatisim sot përdoret edhe për peshkun edhe për perimet. Do të hedhim majdanoz, do të lëm disa gjethe për të serviruar në pjatë. I ti presi çikun atë. I grin frullatori zonë vjollca i bën. E di që i grin, po që të bëhet sa më shpejt. Kemi edhe piper. Edhe kripën, më e rëndësishmja është kripa sepse nuk i hodhëm krip perimeve. Tani me frullatorin e Kenwoodit, që është ky këtu, në fuqin 850 watt, ju mund të bëni një salcë fare të thjeshtë dhe të shijshme, sepse me një herë do të shikoni konsistencen që do të kryohet duke e frulluar, mi afton të apërdorni me pulse, që dhe të shikoni se që farë jeni duke bërë, edhe me këte mund të bëni supat kremoze, e fusni direkt në të nxerën e nxetë, majoneza, po e kemi bërë dhe me zonjën vjollca, mund të bëjmë frullator smoothie, qumë është me lule shtrydhe, me banane, kostë ndryshëm për t'i grirë në mëngjes, pra është një pajisje që futet gjitha ndej në kuzhinë. Majoneza mund të bëhet me vezë dhe pa vezë, po. Salsa nga të gjitha llojet e salcave mund të drejtohemi këtu. Gatuar perimin avull nga Gjeni dhe zonja Vjollca. Tanë duke përgatitur salcën, ndërkaj që unë juftoj të në ndishtin për vetë se live në shi është të pje si gjithmonë, gjithdo ditë në televizionin Klan, edhe në platforma tona sociale, Facebook, Instagram, YouTube, ku gjithë shka që farë bëhet këtu, transmitohet edhe atje. Të duket vendose këtu. Sa shpejt u bë, edhe mund të bëhe dhe me tel dore, ose me një pirun duke përzirë, po merë tjetër konsistencë edhe tjetër pamje kur bëhet me një frullator. Teli dorës nuk e bën kjo është bësi pesto. Po. Nuk e bën kur kështu teli dorës. Sepse është majdanozi në mesi, nuk mund t'ja jakë i do. Aroma shumë e mirë. Pudra, majdanozi. Pritë, se se hodhet gjithë. Dhe i në pikën e fundit. Dhe i në pikën e fundit. Është gjynati dhe të mbuzhin. Sepse në fund ti pastron pjatën me një tul buke. Ka e kja ty sa të dushë. Edhe jo një salcë që mund t'i hidhet edhe salatës jeshile. Po pa ti. Mund të përzijet aty, bëhet shumë e shijshme, sepse i ka gjithë përbërësit e duhur për salatën, dhe peshku dhe perimeve urri pa tjetër super mirë. Ndërko që perimet po bëhen, unë mendoj të bëjmë dhe një smoothie sot, Agida. Një smoothie të ka i blenderin nga interesante pikaj, duke që nëse është akoma në ofertë, ditët e fundit, a i aty, po. Okej. Ordera. Këtë, prita heqë. Një smoothie do të bëjmë me ato përbërësit fare të thjeshtë që bëjmë gjithmonë në shtëpi, me qumësht, lule shtrydhe, kemi disa bajame, banane, dhe mund t'i hedhim dhe disa kuba akulli, duke qënë se është edhe periudat tani e ngrot, do më ndimosh me pak akull, tek frigoriferi. Atëherë, do t'a hapim kapakun e sipër, mësh me gomin, do pak forës të hapet, kjeni parasysh, edhe do t'hedhim. Sa mililitrash kjo e gjitha? Kjo është 2 litra. 2 litra, do më të në këtu mund të bëjmë edhe e zemë, për një moment, nuk e kemi atë grirësën e dorës, kjo është material që duron dhe nëzëtësin, e? Për nëzëtësin, jo, për të ngrotat. Jo, nuk është për të nëzëta, të përvëluar është për të ngrota. Për të vakta. Po, për të vakta, mund t'i bëjmë. Mund t'i bëjmë edhe të këthejmë supën në krem. Pa tjetër, mund t'a bëjmë. Këdim që kujtë të ftohtë në filim, dëmë supën me konsistencë të trash, këdim një që pra, blenderi, po të dishti përdorë, është pa i se zënjë vjëllësa hynë në shumë përbërës, në guzhin, në shumë përdorime, shu që pra ndaj sielim dhe në gjdo të premte dhe gjdo dit me zënjë vjëllësa këto recetat, ka që të shishme.
Mjafton që aty të ketë diçka të lëngshme. Po, duhet patjetër pak mas lëngu brenda. Do të hedhim. Ka diçka të lëngshme, nuk mund të kthehet të bëhet në krem. Lështrydhët nuk i kemi coptuar fare, do t'i bëj blenderi ashtu siç duhet, mas homogjene. Ma e punë këtë. Mjaftojnë ka gjeni? Po, mjaftojnë. Disa kuba akulli për ta bërë të ftohtë masën që do të krijojmë. Mua më duket sikur të gjithë nisin dietën të hënën. Ne në shi e shtëpi, po nisim të premten. Po, dhe kjo... në fakt shumë mirë bëjmë, se asnjëherë hëna nuk na e gënjejm veten duke e nisur atë dietën, por aq ushqime të shijshme dhe të shëndetshme po përgatisim sot, saqë kjo ndjesi të jepet. Smoothie, kjo mund të konsumohet edhe mbas ditë vonë që mos të hash dark, mund të bësh një gjë të tillë. Mbas ditë mund të hedhim akull, kurse nëse jeni në mëngjes. Në mëngjes po, është pak më. Mos i hidhni akull. Merrni në temperaturën e ambientit. Po, unë do të rregoj blenderin që e bën dhe akullin. Kështu që thjesht do ta ndezim tek butoni që thot on. Dhe me gradimin e Chelsea-t, do të fillojmë nga shpecia e parë deri në maksimum. Mendoj se është bërë, po jap dhe një 2 sekondë tjetër. Mjafton. Jo, ke gota të bërë. Kremoze, homogjene dhe me shumë aromë të mirë, sepse përbërësit që hodhëm janë të duhurit që neve na pëlqejnë. Kështu që do ta servirim në 2 gota. Ktu ka mas për të gjithë. Vogla. Po, ne thjesht do ta tregojmë këtu. Ja. Edhe akulli është grirë. Çdo gjë është grirë. Mjafton. Sa e bëm ne? 5 sekonda punë, 10 sekonda punë dhe gjithçka u bë gati për fare pak. E vendosim këtu sipër. Edhe me çmimin do thoni ju, sa është çmimi i blenderit? Çmimi vjen në ofertë deri të dielën dhe është 42.000 lekë të vjetra nga çmimi fillestar që ka patur. 42.000 lekë të vjetra, një blender 2 litër me fuqi 1800 watt, që është goxha fuqi, ju edhe pat dhe dëgjuat, dhe bëni një smoothie, një sup kremoze, një salt, siç bëm ne për perimet sot. Fare thjesht për pak sekonda. Bëjeni tuaj, mjafton të ketë pak mas të lëngshme në fund të blenderit dhe ta përdorni me pulse siç e përdora un tani. Në numrin e telefonit gjithmonë. Para disa kohësh një blender të tillë unë kam bler 8000 të reja gjithmonë. 80 e pak lek më tepër. Po. Dhe jo kaq i bukur. Ne sillim ofertat më të mira zonë Vjollcani. Ky është realisht pikal. Janë edhe të postuara në faqe dhe tek Envudi keni edhe frullatorët, gjithçka është aty, kështu që bëjni tuajat. Me çdo dëgjova, pajisja mbaroi tenxherja dhe ka kaluar në mbajtjen ngrot. Siç e shikoni, janë dy B tregojnë që është duke u mbajtur ngrot. Ne nuk e duam, do ta bëjmë cancel dhe besoj kur të vim pjesën e dytë do ta tregojmë Agita si keni. Po, okay, tregojmë që ti bjerë dhe pak ajo vëllimi i avullit edhe më njëherë do ta nxjerrim në pjatë. Dhe do të kemi në pjesën e dytë gjithashtu edhe quizin, kështu që qëndroni përpara ekranit, do të gatuajmë edhe peshkun, kemi shumë gjëra për të vërë. Publicitet për momentin, rikthehemi pas pak. Jemi sërish bashkë me Xhenin dhe zonjën Vjollca tashmë për të përfunduar, po themi, të gjithë procesin e perimeve. Kemi arritur, ka mbaruar procesin e vet. Ka mbaruar procesin. Pra zierja në avull ne e vendosëm për 1 minutë, por keni parasysh do marri edhe kohën që do të nxehet uji maksimalisht, edhe pjesën që do dalë avulli. Maksimumi një 5-6 minutë që do e gjitha, por zirja është për 1 minutë në avull. Sepse kontakti ujit të nxehtë me perimet e ftohta e ul. Po, e bën vakët. Po. Do të hapim kapakun, ka dalë avulli gjatë publicitetit. O, sa të mirë. Edhe ngjyra është fiks. Tani ngjyra tregon që dhe nuk është e zier, edhe vlerat i ka ruajtur. Duket sikur janë sikur i kemi futur. Po, atë ngjyrë. Ja, është fiks fare sepse është atë formë shumë të bukur. Po, nuk ka kaluar. Prandaj 1 minutë duhet për këto perime. Mos e bëni më shumë se do t'ju tezihen më pas. Do t'i hedhim gjitha në një tas të madh, ku do të përzihen me salcën që përgatitëm. Shumë. Dhe poshtë kemi edhe kjo është nxehtë, më pak. Ma ja, një pyrë me shpeci. Gjeni, kujdes. Kemi edhe patatet. Kur mbaron procesi,
Nxirini avullin dhe menjëherë duhet t'i nxirni sepse ne pritëm pak që ta bënim live këtë punë. Hidhi këtë jetë. Mirë, le të lexojmë edhe një herë përbërësit e perimeve në avull që na u deshën. Pra çfarë kemi përdorur deri më tani? Na duhet gjysmë brokoli, 3 patate, 1 karrot. Ndërsa për salcën, 1 filxhan kafe vaj ulliri, krip dhe piper, gjysmë luk çaj limon tos, 2 thelpinj hudhër dhe 1 tuf majdanoz për t'i dhënë marinimin e duhur dhe atë shijen e fundit të gjithë perimeve. Kështu që ne i kemi zier në pajisje për atë procesin shumë të shkurtër që tregoi Xheni. Dhe tashmë jemi gati edhe për t'i dhënë atë prekjen e fundit, nëse mund ta quajmë kështu. Po, do t'i japim prekjen e fundit duke i hedhur salcën që përgatitëm. Do t'i hedhim pak më shumë se gjysma, sepse pjesën tjetër do t'i bësh të gjitha. Unë mendova që t'i nxjerrim avash avash ke ajo pjata. Pjata. Po, sepse derisa të bëhet dhe peshku, këto marinohen në momentin që ne do t'i servirim. Po mirë, ta lëmë një herë që do të ftohen. Do të bëjmë të gjitha jeshilet dhe s'do duken. I hedhim në një tas më të vogël dhe bëjmë një pjesë vetëm për servirjen e sotme. Shumë e drejtë. Ja, i marrim me këtë lugën me vrimë që kishim. Pak nga të gjitha. Vetëm ne do të përgatisim për një porcion. Po. Kemi gatuar brokoli, patate dhe karrot, cilat ishin edhe disa prej perimeve që ndikojnë për shumë mirë në shëndetin e zemrës, sepse për atë do të flasim sot. Ndikojnë shumë mirë edhe për uljen e këtyre yndyrnave. Janë ushqime realisht shumë të shëndetshme, kështu që jo më kot. Lutem. Tash sot do të ishte një ditë e mirë për të nisur dietën. Ja. Vazhdojmë. Ne i lëmë këto. Hitë, mjafton. Mjafton. Ja, po. Do të hidha vetë salcën, bëjë një përzirë, edhe unë, ndërko, do të merem me toasting grill. Ndërko, sa ta vendosu në prizë, mund të vazhdojnë me zonjën Vjollca. Ja, salcën, që e degustova unë, dhe shatë them, dhe që kishte një shija absolutisht mrekullueshme. Tani këtë nuk guxon ta preki njëri. Sepse ne do të servirim në pjatë pikat e salcës, që të duken edhe perimet, tjetë sa më të dukshme. Kemi fileton e peshkut, kemi edhe perimet, o sa shëndetshëm për fundjavën. Para plazhit mba një dietë, kështu që bënektore të datë mira. Kujtohemi. Ma një pjatë kështu. Kemi vendosur tostierin grill në priz për të bërë gjithashtu shëndetshëm fileton e peshkut. Fileton e peshkut do të vendosim jo me njëherë në plak, por mbi letrën e pjekjes që përdorim këtu gjithmon, letrën fino. Do të vendosim pak të marinuar me piper, me krip dhe me një furç do të lyem me vajnë e ullirit. Aqë sa duhet, sepse kripën, piperin, vajnë e ullirit në sasi, ka dhe salca që do të servirim dhe peshkun. Ta kam prerë gati. Faleminderit, zonja Vjollca. Letra fino që na vjen gjithmonë në ndihmë. Letra e kuzhinës sot për të gatuar, për të pjekur peshkun. Ndë kështu edhe pajisjet në qëndrojnë të pastra. E gjithse nuk besoj që... Tani kemi... Po, do të qëndoj dhe tosti, nuk do të keni pun me larje në tosti, sepse letra fino këtë bënë. Përveç se... Ajo lëkura e peshkut nuk duhet të ngjisi, e mbanë super mirë, sepse ka lëkurën shumë të holë, po edhe tosti nuk lodhen i ta pastroni, edhe pse është shumë i letë për të pastruar. Tani me vajnë e ullirit që kemi këtu, me një furqë të vogël. Nëse do, dhe të ndihmo. Thjesht do të lyem pak fare, sepse ju thash, ka edhe marinimin salca, marinimin kryesor, dhe do t'i hedhim piper, krip, do të aspërkasim lehtësisht, ja, këshu. E do këtu? Po. Sa ide të mira, po ju japim ne për fundjavën tuaj. Kur keni pak pushim, gatimi është gjithmonë edhe kënaqësi, së të mos kur gatuan peshk me perime. Edhe është gatimi stinës që po vjen peshku konsumohet më shumë gjatë verës.
Do t'i vendosim, besoj të tre afiletot. Edhe këtë tjetërën. Ande, bravo. Ja, kështu. Birë t'i regulloj unë. T'i regulloj unë që t'i mirë le t'i shikojmë. Ja, kjo. Kemi këtu. Peshkun dhe marinimin. Janë disa prej përbërësve. Në fakt kemi të njëjtët sa i përket salcës, ato që përdorëm edhe në recetën e parë, na duhen dy fileto peshku, krip dhe piper për marinimin, që sa po e vëri Gjeni, dhe për salcën, vaj ulliri, një filxhan kafeje, krip dhe piper, gjysmë më lukë qaj e limon tos, dy thelpi hudhër, si dhe një tuf majdanoz. Për të salca pra që do të na duhet pasi të përfundojmë edhe me peshkun. Kjo është, tani do të vendosim, do të ulim letrën e finës dhe pjesën e sipër me të tostit, dhe me njëherë, për fare pak minuta, këto do të piqen. Sa mishi peshku të zbardhet, është okej. Po, sepse është dhe hol fileto, do fare pak minuta. Dhe ndërkohë që ne presim të bëhet peshku, bëjmë kuicin. Gati për kuicin. Pa mund ma japish mojnë qikat pjatën, ta bëj gati me perimin. Pjatën e madhe. Po, pa tjetër zonja Vjolca. Po e kemi pjatën e lash këtu, pa. Ne pëshime pëm gati, kështu që e dinte që. Agida, më falë për pare kuisit, a mund të japim dhe ofertën e tostit? Se po, pa tjetër. Atëherë, është 28.000 lek të vjetra, deri të djelen, ashtu si kurse dhe blender ka ofertën deri të djelen, 28.000 lek të vjetra, tostier grill i mesën për të bërë sanduic, tost, apo peshkun, si që po e të regojmë tu, apo miqin, apo shishqe bafët që kemi përgatitur bashk, pra për gjithë shka. Një tost ka që thjesht me plakat që nuk ngjisin për 28.000 lek të vjetra. Por, nëse merëni lëdën, nëse merëni të nxërën, e keni tostin aty brënda, është tostieri që ne treguam, modeli zi, kështu që si të doni unë. Gjitha ndë jeni me shumë leverdi, kjo është e rëndësishme dhe për të theksuar. Mirë, jemi gati tani për kuicin? Gati. Kuicin nga Kenwood. Mirë, pyetjet si që thmonë janë shumë të thjeshta. Qëfar do të durojmë së gjenjeri, përsërisim edhe një herë? Atër do durojmë frullatorin inox nga interesante pikal, i cili është 1100 watt, komplet inox, për të përgatitur salca, supa kremoze, smoothie, apo përbërje të tjera të ndryshme apo ushimin e bebeve. Është ky që ju shikoni në ekran, është komplet inox me fuqin 1100 watt. Mirë, javës që shkoj, gjeni ne kishim sërish këtu të eknem. Dhe nga ato dy receta shumë të mira, kështu që rreth tyre do tjetë edhe pyetjet që kemi përgatitur për sot. Pyetjet janë, nuk e di, a mund të jenë më të thjeshta se kaq. E kemi një telefonat, po më thonë? Alo? Të lutem, ule pak zërin televizorit, nga gjën nga telefoni. Alo? Kam dikë në linjë, se që kam... E kuptoj nga kufja, por më thonë që pas ka ikur. Pse bëtë të të? Me zi kapet ajo linja. Me zi kapet. Nuk e di se qëfar ndodhe me telefonatë. Telefonatë në numërin e ekran, se nga trohen dhe i bjën dhe ati numërin të porosive. Numërin që kemi në ekran, 069-500-505. Kjo është numërin që duhet e mërin tani. Êshtë numërin jonë, ishi e shtëpije. Pasaj, për t'i patur tuajat, pa tjetër është edhe numërin Gjenit. E kemi thënë dhe atë shpesh herë. Kemi një telefonat tjetër. Mirë më nxes. Mirë më nxes. Si jeni? Mirë. Me këpë flasim? Enkelida. Enkelida nga për në telefonon? Kavaj. Enkelida nga Kavaja. E ke përgatitur, ke nisur, të mendosh që farë do të gatuar sot, Enkelida, për drejt? Po ja një pull në të furë. Një pull në furë pas ka sot, Enkelida. Edhe ky është një opcion shumë i mirë. Besoj nga këndje kur edhe të premtës që shkoj, kur ishte Gjeni... Në kuzhin me ne? Jo, nuk ju kam dhegur të prezën e kaluar. Po mirë. Gjithsesi pyetjet po i bëjmë. Gjithsesi, kemi platformat të tjera në YouTube që mund të kemë parë. Instagram. Po. Gjeni gatoj tre leqe, javës që shkoj. Dhe pyetja është, sa kokra vez ju deshën për të gatuar tre leqen? 10 kokra?
Ja, nuk e gjetë. 12 kokra. Më vjen keq që e leda. Prandaj do ta ndiqni Xhenin. Ai duhet ta shikosh. Ai duhet ta shikosh Xhenin çdo të premte. Megjithatë, më thotë regjia nëse kemi ndonjë telefonat tjetër, më vjen keq që e leda. Më presim një telefonat tjetër. Ne çdo të premte kemi edhe kujtesë të tjera, kështu që bëhu pjesë sa herë të duash e misionit ton. Sepse ne kemi gjithmonë dhurata shumë të mira dhe sëmos sot që është e premte duam ta mbyllim javën me gjëra të bukura. Kemi një telefonat tjetër, më thon. Mirëmëngjes, e përshëndesim telefonatën. Alo, alo, alo. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, në si jeni? Mirë, faleminderit, si jeni? Mirë. Me kë po flasim? Liria nga Malësia, Malle. Liri nga Malësia. Telefonata e parë është këtë zonja Vjollca që na vjen nga Malësia? Po. Me sa mbaj mend, faleminderit shumë. Në gjithë Shqipëria, po. Nga të gjithë Shqipëria i kemi telefonuar si tanë. Lirie, ti e ke menduar drekën për sot? Po. Çfarë ke menduar të gatuash? Makarona. Shumë mirë. Makarona. Mirë, Lirie. Atëherë, pyetja për ty është, javës që shkoi, Xheni përveç trileçes gatoi edhe biftek. Është shumë e thjeshtë pyetja. Me çfarë vere e gatoi biftekun? Me verë të kuqe apo të bardhë? Me verë të kuqe. Me verë të kuqe, me verë të kuqe. Ta gëzosh. Faleminderit. Pa gëzosh frullatorin, aty ku je, do të vita sjelli korrieri, do telefonoheni nga stafi, kështu që prisin telefonatën sot gjatë ditës. Ta gëzoni. Mbaj telefoni në dorë. Ditë mbare, dashur, faleminderit. Ditë mbare, dhe ju jeni shumë të mirë. Faleminderit. Faleminderit. Edhe ndërkohë që ne bëm dy telefonata, edhe peshku u bë. Si do thoni ju, ja ta shohim bashkë. Sa aromë mirë, sa i shishëm që duket. Kaq, nuk... kaq duhet gatuhet peshku, jo të thahet. Në ekran sikur nuk duket kaq i mirë, më vjen keq që nuk e shikoni si dot. Ajo ka marrë ngjyrën e duhur. Ajo ka marrë ngjyrën e duhur, ka ruajtur lëngjet e veta, nuk është tharë, plus letra fino që ka ruajtur që ne grila nuk na bëhet fare pis. Nuk lodhemi, se do mendojmë dhe pak për veten që mos lodhemi. Po patjetër. Të pastrojmë. Boll kemi për të pastruar. Të mendojmë për veten të parin madje. Atëherë do ta heqim. Duke vendin që mund ta vendosësh. Kujdes. Zonja Vjollca, më ndihmon pak me? Më ndihmoj shumë, unë jo pak. Ti vetë hapë gojë. Unë do mbaj letrën këtu që mos na bjerë. Ah, sa i mirë, sa i mirë. Ta bëm këtë të madhe? Si të duash ti. Ti e di. Do të bëjmë një pjatë kaq të shishme. Ja. Mendoj që mjaftoshim. Mjafton, po, mjafton. Tani salcën e ke ndorë vetë. Me salcë do ta spërkatim të gjithë pjatën dhe perimet edhe peshkun. E vëmë aty ke ajo? Është pak i nxehtë, më avash. Është nxehtë? Po, nxehtë patjetër, sa e hoqa nga priza. Sa e hoqim. Tani spërkatë pjatën, peshkun, po filloj këtë një herë. Këtë ta filloj nga perimet. Po, filloj nga perimet që të vej poshtë edhe vetë ajo. Ta, kja, kështu pra. Se po ti bosh më shumë. Ja, unë racionin ti me mora si shduhej. Hodha salcë sa desha, edhe kupa me salcë nuk do e lem këtu, e lëm ke kavanozi salcës, edhe mund të hidhni sa të doni vetë. Ja. Ja. E shishme, e shëndeshme, dhe më ka kapur një mani me recetat e shëndeshme kur vinë e emision, duke qënë se... Po kjo është e dukshme këty. Jam vetë me djetë. Këtë dërshuar shumë. Nuk kam bëllësira. Ja dhe kavanozi salcës. Ky, falj. Ena, që do të servirim salcën. Ena, gota e salcës dhe mund të hidhni sa të dëshëroni vetë. Ju bëftë të mirë, bëjni këto receta në shtëpi, provojni edhe bëjni dhe pajisjet tuajat. Edhe ju më shinduar. Shinduar. Me ndo për javës tjetër që do në asilësh. Do me ndo, kam ko një javë të plotë. Ko, një javë. Bashë miropafshim. Miropafshim. Dhe Xheni Mirarç. Faleminderit.
dhe bashk publicitet që jemi pas pak. Flasim sot për shëndetin e zemrës, ne ndërkash në publicitet pozije që në thonë se kur dhe mas në sot tension në live, sepse kjo është një nga procedurat që do të bëjmë, pasi me se duket ka problematika edhe në këtë pjesë, ndo njëherë mendojmë se i dim disa gjëra, por ato më thjeshtat kanë nga një kletë që aty që duhet i kemi parasysh mirë. Jemi sot me doktor në Vrutë sa usha i kardiolog, mirë se erdhët. Mirë se vjeta. Dhe me Teuta Maçi, farmaciste, mirë se erdhët Teuta. Flasim pra për shëndetin e zemrës dhe për faktin që na duhet ta pranojmë doktor, besoj, që është ulur ndjeshë mosha e probleme e njerëzve që kanë probleme me zemrën? Po, po, natyrisht është ka vite që ka filluar të duket ndjeshëm rënja e moshës mesatare të shfaqjes së problemeve me zemrën, që nga problemet që quhen probleme të vogla apo të lehta deri tek fatalitetet. Një gjë që duhet kujtuar vazhdimisht që s'duhet harruar ende edhe në ditën e sotme, vdekjet në glob nga shkaqe kardiovaskulare vazhdojnë të jenë në vendin e parë. Dhe me shumë vende bosh pas tyre vijnë kanceri, sëmundjet mushkërore, aksidentet në tru, vaskulare në tru etj. Kështu që edhe pse teknologjia, shkenca ka avancuar, medikamentet kanë avancuar, zgjidhjet kanë avancuar, ato mbeten prap të jenë në vendin numër 1 në botë. Po cilat janë shkaqet, doktor, që themi kemi kaq shumë themi sëmundje që prekin zemrën dhe rrezikojnë jetën e njerëzit? A shkaqet, nëse do flasim për shkaqet më shumë do të thosha të flasim për faktorët që çojnë te sëmundjet e zemrës. Janë të njohur faktorët që çojnë në sëmundjet e zemrës, klasifikohen në dy grupime, faktorët që quhen faktorë të rikuperueshëm ose të modelueshëm dhe faktorë të pamodelueshëm. Midis tyre tani është shtuar edhe një grup tjetër që quhen faktorë që e rrisin potencialitetin e problemeve kardiake. Që janë? Në faktorët që kryesorë, që ndikojnë faktorë risku që quajmë, i quajmë ne në terminologjin tonë, natyrisht në vend shumë të rëndësishëm ka tensioni i lartë i gjakut, i patrajtuar, kuptohet. Vend të dytë të rëndësishëm ka diabeti. Vend të tretë të rëndësishëm ka obeziteti, vend katërt të rëndësishëm ka sëmundjet genetike, vend të rëndësishëm zë abuzimin e alkool në duhanpirja, alkooli, vend të rëndësishëm ka në sëmundjet e transmetueshme genetike të dislipidemive ose të çrregullimit të yndyrnave, që janë edhe këto një vend shumë rëndësishëm. Dhe në këtë grupim faktorësh unë do të veçoj ato që ne quajmë të modelueshëm, të rregullueshëm. Duani është lehtësisht i rregullueshëm, është element i ndërgjegjes. E kemi në dorë. E kemi në dorë për ta parandaluar. Po kështu alkooli, edhe harrova diçka tjetër dhe mungesa e aktivitetit fizik. Mungesa e aktivitetit fizik, alkooli, duani, mënyra ushqyerjes, janë faktorë të cilët janë të modifikueshëm, janë në dorë të ndërgjegjes. Sa peshë kanë këta, pra mund ta ndryshojnë gjendjen e një pacienti? Po, shumë peshë. Domethënë, renditen e një peshë që mund nuk themi do të gjysmë për gjysmë, po kanë një potencial shumë të fortë për ta rregulluar këtë. Bile ka patologji ose sëmundje të zemrës, të cilat rregullohen shumë mirë nga ky stil. Do të thënë nga ndryshimi i këtij stili. Unë lexova që për hipertensionin, një studim tregonte që 70% e faktorëve të cilët shohin në rritjet e hipertensionit është janë të rregullueshëm me stilin e jetesës. Pra, le të themi ose për ta thënë ndryshe, 70% e pacientëve të cilët kanë hipertension, nëse përshtasin stilin e jetesës, mund ta rregullojnë tensionin pa patur nevojë për medikamente. Nuk është vetëm një 30%. Po, nuk është thjesht e lexueshme, ajo është fakt. Domethënë sot në hipertonit e stadit parë, shumë e pëlqyeshme t'i thuhet pacientit pasi bën një anamnezë, një histori të gjatë të historisë vet, linja e parë për zgjedhjes është ndryshon stilin e jetës. Domethënë ndrysho gjithçka që ka të bëjë me ty, sepse ti aty do gjesh plot element të një stili jetese të papërshtatshëm për të qenë i shëndetshëm. Dhe aty ka plot elemente të cilët me të ndryshuar japin rezultatet e para. Flasim për hipertonit fillestare. Sepse po kaluam në stadet avancuara, nuk do të thotë që kjo pjesë të ngelet pa u mbështetur. Jo, kjo dohet në themel të vazhdimit të jetës atij derisa të djallë. Por natyrisht, pse rol kanë edhe gjetja e shkakut. Të cilët janë disa, se meqense hapëm hipertonin, dhe natyrisht mjekohet shkaku apo mjekohet pasoja është tjetër gjë pse. Ku flasim për hipertension, ndonjëherë kam dëgjuar edhe për nivele
sidomos në moshat të cilat shkojnë nga shumë i lartë, pra 18, 19, dhe tjetri i ulti është shumë i ullët, pra mund tjetë 6, 7, kur ndodhin këto raste? Atëherë, këshilla e parë që do rekomandoja për njerëzit cilët vuajnë nga tensioni, është që kur të masin tensionin, prioritet natyrisht i japin tensionit të parë, atij që ne quajmë presioni sistolik. Sepse mënyra e matjes në shtëpi, mënyra me teknologjitë që po dalin tani, mundet që tensioni i dytë apo diastoliku të ketë edhe vështirësi matje për gjetur shifrën e eksaktë. Këtë lejoni mjekut të familjes apo mjekut kardiolog për të dhënë një shifër që është reale. Por nuk çuditemi, ne kemi patologji në zemër, ku tensioni ullët, aji që quen poplë i dyti, ose diastoliku, është në nivele shumë të ullëta. Është i patologjia aortës, për shemull, që ka tension të dytë shumë të ullët, në shifra 2, 3, 4, në 20, 30, 20 mm të shtyllës zhivës, dhe janë patologji që rrugullohen duke rrugulluar aortën. Pra, thirrja ime është që jo ta nënvlerësojmë tensionin diastolik që quajmë ne apo atë që thot poplit të dytin apo të ultin, por t'ja lëm një specialisti për ta vlerësuar. Ndërsa, ai pari le të jetë pikë shumë e rëndësishme orientuese për të kërkuar ndihmë pikë së pari, kur ai nuk di që vuan nga tensioni, për të kërkuar ndihmë se ai merr mjekim dhe s'ndihet mirë, do më natere, ai është një pikë orientuese për t'ju referuar kardiologu. Mund të bëj një pyetje? Në farmaci vjen shumë herë pacient, sepse tani është bërë madje atencioni diçka normale, dhe kanë një, pothuajse një obsesion me shifrat, dhe gjithmonë unë përpiqem, ne përpiqemi t'ju themi që madje duhet të ripërsëriten edhe ne do ta shohim edhe më pas në protokoll. Por atë tensionin e dytë shpeshherë i quajnë tensionin e zemrës. Po, dhe unë ju them shpeshherë, të dy tensionet janë të zemrës. Të dyja. Pra, të dyja të trupit. Hequr për të gjithë. Të dyja të trupit. Të gjithë dëgjuesit hiqeni konceptin e tensionit të zemrës, tensionin e vogël. Po mirë, se këto janë biseda të bëra në nivel të tyre. Po, në nivel pacientit. Në nivel pacientit dhe ai natyrisht në mungesë të informacionit shëndetësor që ka. Plus që mos harrojmë që ne jemi një popull me një edukim shëndetësor ja zakonisht në nën nivelin mesatar, dhe kështu që natyrisht në një edukim shëndetësor flitet dhe për këto gjëra, siç flitet për plot gjëra të tjera ku njeriu duhet i di për veten e vet. Ne ndaj po përpiqem dhe i bëjmë këtë mision, ta arrisim këtë edukim. Kur duhet të shqetësohet pacienti? Pra nëse vjen një pacient që sipas një matje, supozojmë se e ka bërë matje në rregull, e ka tensionin e ulët. Shumë e rënd, un prandaj që par thash që kur matet tensioni në këto standarde, është shumë mirë që të ngjelet si pikë orientuese, sepse të gjithë duhet ta dinë. Matja e tensionit është shkencë më vete. Pozicioni, krau, kur matet me elektronikisht, këndi që krijohet, vendosja në plikën në vendin e dur, do me thënë, janë një sër elementës të cilit mund të ndikojnë në një rezultat jo të saktë si shduhet. Dhe kur do duhet... Po, çdo shifër e kapur, mbi 130-135 për të pari, sistolikut, të themi ne. Dhe mbi 85 të diastolikut, janë shifra që duhet pa tjetër të bjetë në konsult me kardiologun. Jo, për çdo mosh, se unë për shembull dëgjoj edhe të moshuar, po themin që se unë për moshën time mirë e ka. Edhe nëse është 14... Atëre jo, edhe kjo është biset në nivel pacient. Do me dhenë, shifrat e tensionit nuk janë shifra që kushtëzohen reptësisht nga kufit e moshës. Natyrisht, ne kur mjekojmë një pacient 80-90 vjeçar, kujdesimi që shifrat e tensionit të mos të bien shumë, sepse ai ka probleme të fenomene të plakjes trupore, në krahasim me 30-40-50 vjeçar, por shifrat janë shifrat të cilat janë të kodifikuara. Ky është prehipertension, ky është tension i stadit parë, ky është i stadit dytë, ky është i stadit tretë, ky është i janë shifrat të cilat nuk kushtëzohen... Dërisa mund të shkoj tensioni, doktor? Dërisa mund të shkoj tensioni? Unë në aktivitetin tim si kardiolog, që janë disa, më shumë se 2 dekada, pacientin me tensionin më të lartë të mundshëm e kam gjetur 290 me 120. Që është një rizikshmëri e... Që jetoj edhe shumë vjetë më mbrapa. Që e thënë... Jetoj mirë dhe shumë vjetë më mbrapa. Jo jetoj... Po, gjithmonë e kontrolluar, se kushtojmë... Në thjesht është 29-12. Po, në terma kështu, në thjesht. Në thjesht. Ky është, do më thënë, nuk deri këtu kam... Rasti, po.
Dhe një pyetje për të gjithë farmacistët që na dëgjojnë në moment dhe mjekët e familjes sigurisht, në cilin moment duhet të thirret urgjenca? Pra nëse vjen pacienti hyn në farmaci, kudo qoftë, kjo varet nga shumë faktorë. Pse përdor termin varet nga shumë faktorë? Se pacienti që mat një tension, mund të jetë diabetik. Mund të jetë me çrregullime të yndyrnave, mund të ketë shumë sëmundje tjera shoqëruese. Mund të ketë kaluar një goditje të trurit dikur. Do me thënë, një pacient i shëndetshëm mund të toleroj shifrat tensionit 150-160 pa dëm. Po pacienti diabetik me vite, me histori të gjatë diabeti, kuptohet dhe dihet nga gjithë që ka një thyeshmëri të enëve të gjakut edhe me presionet jo shumë të larta. Një person që ka bërë dikur një aksident trunor, vaskular trunor, me hemoragji, kuptohet që ka një fenomen që i ka shumë të thyeshme enët e gjakut dhe nuk mbajnë presionet larta. Do më thënë, është përgjigja është pa komplekse, por çdo shifër, mbi shifrën norm, duhet të referu që të konsultohet me mjekun. Pastaj, thash, një mosh që nuk ka vojtë më para, se e ka 16-17, ne duhet të klasifikojmë kush urgjenca, apo jo, është tjetër gjë, dhe kush ka nevoj për të shku të kardiologu dhe që mos të lej që kjo histori të avancoj, pa u mjekuar është tjetër gjë. Nevoj, po themi, kanë të gjithë një lloj forme. Natyrisht, po kaluan shifrat nga ato që ne i quajmë pre-hipertoni, e quajmë klasifikimi botëror, atëre ka nevojë të konsultohet që mos të shkojmë tutje historie. Doktor, po kur flasim për raste pacientëve që mund të kenë një historik familjar që prindrit ose le të themi gjyshit mund të kenë pas probleme me zemrën, mund të ndodhë që për gjithë jetës fëmijët, pra mund të jenë një gjendje shumë të mirë shëndetësore, po a janë predispozuar që edhe një moshë të caktuar të preken? Pak më përpara, është rëndësishme pra të dimë, le të themi, historikën e familjes. Pak më përpara përmenda faktorin e pamodifikueshëm genetik. Po. Luan rol, po edhe ky është mirë përcaktuar. Do me thënë, në varësi të rrethit familjar, përcaktuar dhe shkala sa ti je riskuar për ta përcjellë. Nuk është baras, do me thënë, çdo njeri që ka një prind, një vla, një nën, një nga prindit, vla, motor, kjo është rrethi me jafërt, nuk është baras i riskuar për të qenë dhe aji hipertonik. Harrojmë të. Sa më largë brezi, aq me i vogël është risku për të patur këtë problem. Doktor dhe Teuta, të dy bashkë, në fakt, folëm pak më herët për çfarë mund të modifikonim dhe për këtë shifrën që 70% e pacientëve të cilët kanë një hipertension në fazën e parë të sëmundjes mund ta rikuperojnë vetëm me një stil jetese dhe me ushqim. Nëse ndalemi pak të ushqimet, Teuta, cilat janë ato ushqime që do të ndihmojnë shumë jetesën e një personi në stadet e para të hipertensionit? Ato ushqime për cilat kemi folur shumë herë dhe që janë perime dhe fruta në formën ashtu si që bën natyra, pra jo të përpunuar, asë në qofë se tani ka dalë dhe moda për shumë dhe skuqës tempura, le temi për të dalë pak nga tema ku perimet futen edhe skuqen me brumë në vaj, sigurisht ajo është shumë e këndshme për të konsumuar për një darë kjashtë, por nuk është diçka e shëndetshme edhe pse ka perim brënda. Duhet që perimet të konsumohen mundësisht në avull, mundësisht të pjekura në mënyrë që të taruajnë atë bazën e vetë kryesore të shëndetit. Kjo, edhe sepse eliminohen duke konsumuar produktet të tila të cilat janë shumë të ushqyshme me kalorit ullët, ato produktet të cilat janë më pak të ushqyshme dhe ka një indeks kalorik shumë të lartë që na çojnë edhe në mbipesh. Kështu që duhet evituar me çdo mënyrë mbipesha, por paralelisht mund të rrish edhe nën pesh duke mos ngrënë asgjë, por nuk merr ato vlera ushqimore të cilat janë kaq të domosdoshme. Dhe të domosdoshme janë nitratet, të cilat për shembull mund të gjenden në rrepat dhe një nga format për të ullur tensionin që thuhej në një mënyrë naturale, por sigurisht po flasim për ullje të vogla, ishte edhe lëngu i pangjarit, sepse përmbajtje e nitrateve dhe derivate edhe të oksidit nitrik, i cili dihet që është një përbërës shumë i mirë dhe shumë i, jo shumë i mirë, por shumë i nevojshëm për ullje në tensionit në trup, është një nga mënyrat se si mund për shumë të ullësh tensionin në mënyrë naturale. Po ashtu, hudra njihet nga të gjithë si një produkt i cili mund të ulë tensionin dhe mund të konsumohet praktikisht në gatimet tona, por duhet kemi parasysh që ushqimet duhet jenë të atilla që të ruajnë peshën trupore të shëndetshme. Pastaj ushqimet të cilat specifikisht ulin tensionin janë
dhe perimet apo frutat të cilët janë të pasura në kalium. Dhe përveç lëngut të panxharit që përmendëm, janë kumbllat të cilat janë shumë të mira. Kaliumi është shumë i domosdoshëm për muskulaturën e trupit, është i domosdoshëm për të bërë që të dalin natriumi nga trupi dhe natriumi gjendet në kripën që ne konsumojmë dhe të gjithë e dimë që kripa rrit tensionin. Kështu që perimet, të cilat janë të pasura dhe frutat të cilat janë të pasura në kalium. Kumbllat janë një opsion, karrota është një opsion tjetër, lëngu i shegës është një opsion tjetër, të cilat të bëra qoftë edhe në lëng frutash në sasi jo shumë të mëdha ose të konsumuara në pjesën e dietës së përgjithshme çojnë në një ulje të vogël sado të tensionit, por njëkohësisht edhe në mbajtjen e asaj peshe trupore edhe vitaminash në trup që duhen për një jetë të shëndetshme. Duhet të po liston ushqime le të themi që na bëjnë mirë, që duhet i konsumojmë, por a ka disa ushqime le të themi që duhet i redoktojmë duke pasur parasysh të sëmundjes të zemrës? Doktori përmendi sigurisht alkoolin, cigaren që janë të dëmshme. Në fakt, jo vetëm për zemrën, jo, nuk janë ushqime, po them patjetër. Sheqer, alkool, kafe, atëre duhan. Ta plotësoj pak zonjën. Njeriu është një qenie e ndërtuar dhe organizuar në formë të tillë që duhet të jetojë sa më gjatë dhe sa më mirë. Tre kolona ka ushqyerja. Ka yndyrën, proteinën, karbohidratet. Të treja të domosdoshme për të patur një jetë të gjatë, të cilësishme, natyrore dhe sasiore. Ne çfarë na ndodh ne gjatë udhëtimit të jetës së gjithë secilit, këtu fillon dhe prishet balanca. Sepse shumë mirë thatë për ato kontributorët që ju përmendat natyral, por gjithë ato janë kontributor natural. Do me thënë, ndimojnë në mënyrë naturale, duke shmangur pjesën e abuzimeve, por nuk janë të qenësishëm. Do me thënë, nuk mundet ne sot të bindim veten, që duke qenë me tension, po marrë një shifër rastësore, s'ka rëndësi, 110 me X të dytin, duke konsumuar 5 herë në ditë udhërat, presim da ule tensioni. Jo, po thoshim për statin e parë. Pra, këto kontributor janë shumë të rëndësishëm, sepse ndimojnë terapin e, se po flasim për tensioni, se mund të flisim dhe përse mund e tjera të zemrës, se është vetëm ajo, ndimojnë jash zakonisht, por nga ana tjetër, kanë vlerë se si ushqime plotësojnë atë prishje e balance që unë përmenda pak më përpara, ndërmjet këtyre tre kolonave madhore të ushqyerjes së njeriut. Pra njeriu, nëse fillon dhe prish balancin ndërmjet këtyre tre kolonave, atëre këtu fillon dhe problemi me ushqyerjen. Yndyrnat, të domosdoshme për jetën e njeriut, janë kontributorët kryesor të prodhimit të energjisë që duhet njeriut për të jetuar në të përditshmen e vet. A çfarë bëjmë ne me yndyrnat? Tjetër histori. Sa ne konsumojmë, sa ne fusim në trupin tonë, dihet, organizmi është shumë smart. Djek aq sa i duhet, pjesën tjetër depozitet mendon që do t'i duhet në një moment të dytë. Dhe si është marrë dhe një raporti yn me yndyrna? Atë, ky është bilanci që ne duhet të ruaj. Përsa i përket proteinave, janë tjetër gjë, sepse nuk ndikojnë në këtë nivelin e që po flasim për çrregullimet e yndyrnave, dhe vim të karbohidratet, të cilët janë një kontributor i keq i rëndësishëm për shtimin e yndyrnave në gjak. Por, karbohidratet janë domosdoshme sepse të bijen energji të shpejt, digjet shpejt, harxohet shpejt, në varësi të llojit të karbohidratit, një karbohidrat i përpunuar është më shumë i rrezikshëm se një karbohidrat natyral i thjeshtë. Po flas pastat, karamelet, domthon ato ku ne fusim përpunimin. Kur futet përpunimi, rrezikshmëria që ky karbohidrat të shfaqi mbi nivelin e kolesterolit dhe mbi patologjinë për të cilët diskutohet është shumë e madhe. Literalisht sot flitet që ekziston rregulli i fashëm i 30% që ti thua. Yndyrnat kur nuk duhet të zënë më shumë se 30% të kalorive ditore për të cilat ka nevojë çdo individ. Nuk janë kalori dhe përqindje. Po pra, sepse gjithsecili ka një aktivitet fizik të ndryshëm.
Do me thënë, dikush meret me sport, dikush nuk meret, dikush ecën, dikush nuk ecën, dikush më shumë flesë sa ri, dikush punon fizikisht, dikush punon mendërisht. Do me thënë, duke qenë çdo individ të jetë i ndryshëm, duhet nëse është do të jetë i kujdesshëm më saktë për veten e vet, duhet të di se kush janë kaloritë që ai harxhon. Dhe në varësi të diturisë së kalorive që ti harxhon ditore, njeriu fillon të vendos bilance. Nëse nuk i di, mund të shkohet shumë mirë tek mjeku dhe mund ta marrë ti informacion. Doktor, më ngacmoi një pyetje. Informacion kompjuteri thjesht, e kupton? Le të shkoj, prandaj është mjekësia. Për të konsultuar. Natyrisht. Më ngacmoi një koment i juaj që i joni, po themi këtu në staf, sa i përket kafes. Do pi një kafe që të më rritë tensioni. Dhe ju pyetët që arë të arritë vërtet, tani... Ose konsumimi në hudhërave që e bëjnë një kjo probleme me tensionit. Jo, do me thënë, është ka shumë beteja për kafen, për konsumin e kafes, për sasin e kafeve që përdoret, për demet që janë hedhur në kurisë kafes të pa merituara për disa dëme, naturisht për ato efektet e veta mbi bazën e kafeinës janë të pa mohueshme, por sot është ka plot teori, nuk ka studime, po ka plot teori që mbështesin faktin që 2-3 kafe në ditë nuk bëjnë asnjë, përveç se mund të ndihmojnë me antioksidimin e tyre. Kanë antioksidant. Pra mund të konsumohen, kështu që pa problem. Edhe kush ka tension të lartë? Shiko, ju përmendit gjithmonë fakti tensioni i lartë duhet ta konceptojmë. Është sëmundje, por mjekohu ta mbash normal. Si tha djaloshi që parë, ja ku e kam tha. E kishte me vete të gjithë. Po natyrisht, domethënë ne flasim për tensione të larta nëse personi nuk mjekohet, nuk shkon te mjeku, abuzon me mjekimin, e ndërpret mjekimin, atëre ky person është ka plot faktor të tjerë që e rrezikojnë për ta dëmtuar. Nuk është vetëm kombinimesh, keni dëgjuar ju nga pacientët që ju vinë të këtyre kombinimeve natyrale që ndonjëherë më shumë po i bëjnë dëm vetes sesa po i bëjnë mirë. Për shembull, për çfarë? Hudhra. Nuk di kosme hudhra, jo, si ka këtë që po thosh. Dhe me duke se kur është mjekësi popullore. Jo, jo, mjekësi alternative. Që njerëzit e zgjedhin ti kombinimin e këtij. Po. Opinionin tim. Ti një recetë me gjethe ulliri zgjej për natyrisht bota, po jep shumë. Për 3 orë. Bota e ka formalizuar bota mjekësinë alternative. Farmacistët e dinë shumë mirë që shesin produkte që në terminologji quhen suplement, por që në thelb shumica atyre nuk janë suplement. Sepse të gjithë e dinë që gjethja e ullirit, siç përmendi, orizi i kuq, janë disa elementë që u përmendën, të cilët ndikojnë në uljen e tensionit, thashë jo esenciale, por të rëndësishëm për t'ju kombinuar medikamenteve, për të ulur tensionin, dhe që natyrisht e kanë rëndësinë e tyre të pa diskutueshme, sepse duhet të kuptojmë dhe një gjë, nëse ne përdorim një alternativë të kësaj natyre, mundet që në dozat tona, të ulemi pak në dozat tona. Do më në dozën e mjekimit, duke i vendosur një mjekim natural alternativ, që janë suplementet, atëre efikasiteti tyre do na bëj që ne të rrugullojmë dozat tona të mjekimit. Qënë se jemi të suplementet e uta, cilat janë disa nga suplementet unë këtë do të shtoja dhe do të flisja për suplementet. Ne kemi për fat të keqë mendimin që diçka, një kokër, një suplement, një ushqim, do na zgjidhë një problem i cili ka në bazë një shkak shumë herë më të mërëndësishëm që duhet zgjidhur. Nëse personin nuk fle gjumë gjithnatën që është një nga shkaktarët e hipertensionit, edhe këtë e ka të përsëritur, nuk mund të zgjidhë me një gotë me limon që mendon se do të pi, pra duhet zgjidhë. Psikologikisht, a i ka influencë, e ka dëgjuar që po të shtrydhësh një limon, ose po të marrësh një udhë, që të thosh dhe në këtë pjesë të të menduarit, ajo ka influencën e vetë. Por në sëmundjen e vetë drejt për drejt, influencën nuk tas në efekti. Por natyrisht e një tension të kitë, të mendoni që një udhër do të shpëtoj atë njëri. Në ishtë ashtë do kishin fare tension. Farmati do ishin vetë me udhëra. Qusë e unë të patjende dhe. Dhe shiko, ka raste që personat që vinë kanë konsumuar shumë udhër me mendimi. Vërtet? Që do ullin tensionin sa të dretërojnë të avim. Nuk kanë fajt. Nuk kanë fajt. Ndëruajnë distancën të udhëra. Problemi është që nuk është gjithja ka që lehtë. Dhe për më tepër janë të studiuar
dhe ulja është aq e vogël, është 5 deri në 6 mm kubik që quhet. Pra është një ulje që pothuajse nuk ndikon në një tension që është realisht i lartë. Mund të ndikojë në një gjendje emocionale sepse mund t'i japi indicin pacientit që po bën diçka për veten dhe me këtë arsye, po kujdeset është si për shembull pirja e një gote çaj ul tensionin. Dhe mund të jetë, mund të pyesim veten, a është përbërësi i çajit ai që ul tensionin apo është i gjithë veprimi i cili pacienti merr, ulet, qetësohet edhe pi çaj. Kurse në bazën e suplementeve, i vetmi suplement i cili ka një farë baze shkencore për uljen e tensionit është magneziumi. Pra vetëm magneziumi i cili konsumohet jashtëzakonisht shumë nga trupi në periudha stresi dhe me një kequshqyerje e cila vjen si pasojë e fast foodit që ne konsumojmë tashmë, pra jo ato ushqimet e tëra të bëra në mënyrë të shëndetshme, siç tham, por të blera shpejt të skuqura keq me përbërës keq, aty ne mund të jemi deficitar ose mund ta konsumojmë shumë ose pirja e kafes, pirja e duhanit e konsumon bën që trupi ta konsumojë shumë dhe i vetmi që në studime shkencore tregon që mund të ketë ndikim në tension dhe në aritmin e zemrës është magneziumi, kurse të gjithë suplementet e tjerë ka studime mbi to, po asnjë studim nuk tregon qartazi që mund të uli tensionin. Sigurisht, suplementet mund të jenë pjesë e një stili jetese të shëndetshme, por këshilla është mos mendose suplementi do të bëj mrekullinë gjatë atë që duhet të zgjidhi. Aq më shumë kur ke edhe një bazë genetike në përmbajtje apo problematika të tjera të cilat të duhen parë më patjetër nga një mjek. Mirë, po flasim pra kështu për sëmundjet e zemrës, po do shkojmë një hapësirë të shkurtër publicitare, ndërkohë deri kthehemi më pas në studio dhe më presin telefonatë që më besoj janë të shumë të lëshikues që mund të kenë shqetësime ose mund të ngren pyetje nga më të ndryshmet. Kthehemi për pak, ndërkohë ndjekim një hapësirë të shkurtër publicitare. Gati tani për të matur tensionin në mënyrën e duhur. Do të parashtrojmë si fillim që edhe kjo që po bëjmë ne nuk është ideale, sepse pacienti duhet të jetë shtrirë, megjithatë do të themi ato 2-3 informacione që të gjithë duhet të dinë për matjen e një tensioni. Kemi ndryshuar vendet se çfarë lidhet pacienti. Kjo që mendimet e Teutës do të tregojmë live. Ti je simultante apo pa? Okay. Atëherë, unë do të vi afër teje sepse nuk e bëndon ndryshe dhe do vendosësh krahun tek tek pjesa e koltukut këtu. Po, më falni. Nuk e di nëse është e mundur për kamerë. Po, do të ulesh ti këtu Teuta? Jo, jam më mirë kështu. Sepse e kam më kollaj. Ne i live jemi, kështu që mund të bëjmë të gjitha. Atëherë, duhet të themi që pacienti nuk duhet të flasë gjatë kohës së matjes së tensionit. Idealja do të ishte që të kishte urinuar dhe 30 minuta përpara se të maste tensionin të mos kishte ngrënë. Të dyja këmbët duhet të vendosen në tokë. Trupi duhet të rritë drejt dhe pacienti duhet të marrë frymë qetë. Sigurisht shifrat duhet të shikojnë, nuk duhet të jenë me kokë poshtë, por duhet të jenë drejt dhe matja duhet të bëhet një ose dy herë. Shumë ndërkohë që aparati mat, shumë persona më pyesin nëse duhet ta masin me elektronik ose kanë besim më shumë tek aparatet të cilët janë manual. Unë personalisht nga eksperjenca them që aparatet elektronik tashmë janë shumë të saktë. Neve me elektronik bëjmë çdo gjë, realizojmë çdo gjë, kemi vajtur deri në hën përmes elektronikës, kështu që një aparat tension, një tension duhet të dim ta masim dhe duhet të jemi të mundur ta masim përmes elektronikës. Megjithatë, nëse personi vendos që mos ta masi me aparat elektronik, atëherë duhet të jetë shumë i mirë trajnuar që ta masi me aparat manual. Tani Linda e ka 111 me 75. Ne në Shqipëri nuk e di pse, ndoshta doktori mund ta thotë pse i themi 11 me 7. Është punë lekut. Me të re dhe me të. Ne flasim me gjithmonë me shifrat, kemi tendencë flasim gjithmonë me shifrat. Doktor, ne tham vetëm për shifrën për ato për hipertensionin, pra tham kufirin për hipertensionin 13-135, po 111, a është i ullë? Normal, unë dhe shëtë shtoja dhe diçka tjetër, është një pjesë e mire pacientve sa vinë nga rruga nga ecja masin tensionin, absolutisht nuk është i vërteti, sepse realisht në sforco fizike, në lëvizje, në aktivitet, tensioni është normal që do rritet, pra nuk është matja reale, duhet pa tjetër të pushoj pacientin para se ta masi. Marrë shkas pak nga ajo elektronika apo nga ta mekanikët. Naturisht elektronika e qonë njeri unë hënë, por në themelë të saj ka mekanikën.
aparatet elektronik kanë problematikat e tyre, së pari kanë problematikën me bateritë, së dyti kanë problematikën me kushtet e ruajtjes aparatit, sepse ato a ishme qarqe, dhe lagështira mund të ndikojnë në qarqet e ti, dhe natyrisht ndikimi mbi baterin, mbi qarkun, paketat që ka i, do ndikojnë edhe në dhenin e shkrave. Së treti, aparati elektronik ka një problem të pacientët janë me aritmi, nuk është, këta lloj aparatesh, nuk janë aq inteligent, sa mund të amasin një tension, dhe pacientët cilët janë me aritmi. Dhe mund të gaboj, si ndodhë për ditë me pacientët tanë, zagonisht kur është fibrilacioni atrial, një nga aritmit e shpeshta, gogja problematike për pacientin, gjithmonë kanë tendencë jetë pak me julët, në matjen e aparateve elektronik, me elektronik. Është zgjidhje ideale se në kushte shtëpie një njeri vetëm si do të amasi tensionin. Unë nuk këshilloj pacient të bëjnë automatje me aparatet e tjera, sepse këto lloj aparatesh kur janë të cilësisë lartë, jo elektronikët, këta të tjerët, manual, prodhojnë zhurma të cilat një person, i cili nuk është profesionist të matje, mund të interpretoj si shifër tensioni. Dhe pastaj fillon dhe krijon alarme, të cilat në fund fundit çfarë do bëjnë, do ta shtojnë një, dy apo tre shkallë më shumë tensionin. Ne në rutinën tonë kemi atë të besueshëm. Macin me shtyllë zhiv. Domthon aparati më i eksakt për të matur tensionin janë aparatet me shtyllë zhive, në cilat gjithë urgjencat e botës në shtratin e pacientit është i instaluar aparati me shtyllë. Por në shtëpi ai mekanik. Në shtëpi përgjithsisht. Për kushte moshe, për kushte vetmie, domthon do të marrim gjithë faktorët sociale, se si jemi duke bër një shkencë palesës, po flasim për faktor social. Elektroniku është një zgjidhje. Por të gjithë duhet ta kuptojnë që ai është një sinjalizator që ti thot pacientit, shiko se nuk je mirë, prandaj shtype këtë butonin për atje ku funksionon sistemi me buton, ose lajmëro që të kërkosh ndihmë. Dhe këshilla është që të bëhen disa matje, pra të bëhen një ose dy matje, do të thënë një matje nuk mjafton, të pritet disa minuta dhe pastaj të bëhet edhe një matje. Shumë pacientë bëjnë matje njëra pas tjetrës me elektronik, nuk është e këshillueshme. Dhe mund të bëni dhe matje nga të dyja duart, duhet sigurisht që ka një farë diferencë, diferenca nuk duhet jetë shumë e madhe, në momentin që është shumë e madhe pa tjetër që duhet konsultuar mjeku, sepse mund të jetë një indikator i plakës arteriale të shtuar, në enët e gjakut, të sklerozës, si që quajmë neve, të enëve të gjakut, dhe për këtë arsye duhet edhe të dihet pra se çfarë bëhet me këta aparat, vetëm matja nuk është e mjaftueshme. Sigurisht, këto lloj aparatesh kanë edhe sinjale, siç është për shembull një zemër me flatra, që tregon që ke probleme me aritmin, pra që ritmi i zemrës nuk është i rregullt. Kjo është për mua përparësi në krahasim me manualet, sepse ta japin ritmin e zemrës, por pacientët që kanë aparate manuale në shtëpi, shpeshherë kanë filluar marrin pulsi oksimetrin, ai që tregon, prandaj ju a tregon doktori që të na jepni mendimin tuaj. Jo, sakt. Për oksimetri është i sakt, për pulsin zakonisht, thash, në gjithë pacientët që ka aritmi, nuk mund të bëj matje manuale. Gjithë pacientët që ka aritmi, këto tip teknologjie nuk janë të sakta. Doktor, do të kemi kujdes pra kur i përdorim. Por nuk janë të sakta. Nuk kemi të besojmë, le themi, 100%. Po flasim për tensionin, por në doja të kaloja, le themi, një pikë tjetër që lidhe sigurisht me sëmundjet e zemrës, me atakun kardiak, le themi, kush janë personat që janë më të predispozuar që të preken apo të kenë sulme të atakut kardiak? Edhe kur ndodhin? Nëse do flasim për atakun kardiak të nominuar si atak kardiak, ku zakonisht ka definicionet të ndryshme për të kuptuar llojin e atakut kardiak. Nëse do flasim për një atak kardiak që ka lidhje me sëmundjen ishemike të zemrës, që zakonisht janë nivelin e infarkteve ose të pavarësisht nga lloji infarkti që mund të jetë, janë ngjarjet, është ngjarja më madhore që ka një sëmundje e zemrë, që ka një zemrë në vetën e saj. Ajo, vetë zemrëa ka dhe njërët të tjera jashtë problemit të atakut kardiak, por përsa i përket
elementit të blokimit të enëve të gjakut të zemrës, të cilat çojnë atë që e quajtëm ata kardiak, atëherë kjo është ngjarje madhore. Kjo është ngjarje madhore e cila është kërcënuese për jetën deri në humbje jete, nëse nuk arrijën të merren masat dhe të fitohet në kohë. Kur themi nuk arrijet të merret masat, çfarë masash mund të merren kur flasim për skuqet? E para që është shumë e rëndësishme mos neglizhohet. Një pjesë e pacientëve thonë ha se kështu ishte, kaq ishte kaloj. Sepse ka nga ato që mund zgjasin 3-4 sekonda dhe kalojnë, ka nga ato që zgjasin me minuta të tëra, ajo të merr pasaj përdore dhe të çonte doktorit. Çon ajo. Çfarë ndodhen këto 3-4 sekonda? Çfarë përjeton pacienti? Dhimbje gjoksi. Dhimbje gjoksi bashkë me djersk, kputje krahsh, kputje këmbësh, dobësi, po marrje fryme, po kryesisht dhimbja e gjoksit. Bashkë me këto elemente. Është pangatrueshme. Zakonisht dhimbjet tona të gjoksit në 99% të rasteve janë dhimbje që kur vin tek ne sa e referon pacienti, ne do të zhytemi brenda konceptit të parafrimit pse është kjo dhimbje gjoksi. Do të thënë është nuk është dhimbje e zakonshme, nuk është, do të ka një paraqitje të tillë që kur ti e pyet me 2-3 pyetje pacientin, ai ta plotson aq mirë si kur ti po e lezon. Cilat janë këto pyetje që ta kuptojnë mbas edhe pacientët që mund ta kenë përjetuar? Lokalizimi i dhimbjes, përhapja e dhimbjes, me çfarë shoqërohet dhimbja, sa zgjat dhimbja, krahat ai merr as i merr, a ka djersa, s'ka djers, a shkon nga nofla, nuk shkon nga nofla. Do janë një sër pyetjesh që ne i drejtohemi pacientëve për të kuptuar se çfarë lloj dhimbje është. Po, kush janë më shumë të predispozuar, të letë pacientë, letë themi, kanë, janë pacientë që kanë sëmundje të ndryshme, janë pacientë që mund të kenë sëmundje të trashëguara gjenetikisht, janë pacientë që mbase përjetojnë një gjendje të shtuar, të ankthit, të stresit, edhe mund të jetë kjo, letë themi, një janë pacientë në heshtje, se të pacientë që një person që vuan nga diçka. Këta janë pacientë në heshtje, quajmë ne, sepse në momentin që ai s'ka kërkuar ndihmë mjekësore, në momentin që nuk ka shkuar te mjeku për një shenjë, ndoshta edhe më të lehtë më përpara, ai veten e konsideron të shëndosh. Për ne është pacient në heshtje. Domethënë pa zhurmë, s'ka bërë sëmundje zhurmë për të kuptuar ai për të ardhur tek ne. Shkaqet janë të ndryshme. Thelbi është një bllokim i enëve të gjakut të zemrës. Bllokimi i enëve të gjakut të zemrës ka në themel pllakat aterosklerotike, të cilat mund të jenë element me themel çrregullimin e ndynave, me themel diabetin që ndikon në blokimin e enëve të gjakut të zemrës, me themel hipertensionin që ndikon, tensionin e lartë gjakut që ndikon në blokimin e enëve të gjakut të zemrës, me themel konsumin e alkoolit, me themel konsumin e drograve. Një nga arsyet pse mosha sot ka rënë e sëmundjeve të enëve të gjakut të zemrës, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Shqipëri, është konsumi i drogave. Është konsumi i drogave. Unë kam patur 27 vjeç personin më të ri me infarkt. Ishte pacienti nga kjo arsye. Pacienti, konsumator. Domethënë, pra duke përmendur një serë faktorësh, të cilët ndikojnë në duhanpirja. Sot fillohet mosha shumë të vogla, dhe kur vjen ai 30 vjeç, ai mund të ketë 18 vjet që pi duan. Pa shumë, e kupton? 15 vjet, shumë. Alkoli natyrisht në vjetën vet, trashëgimia natyrisht në pjesën e vet, mënyra se si ushqehemi ne pa diskutim. Moshat e reja tek ne kanë një mënyrë ushqyerje të tmerrshme. Fast foodet, ushqimet e shpejta, ushqimet e përpunuara, alkoli, mungesa e theksuar e një aktiviteti fizik të rregullt. Sot, po të shikosh, kemi moshat e reja obez. Ky është problem gjithë botën. Në Gjermani, po i referohem profesor Ali Krasniqi, një nga korifejnët e sotëm të kirurgjisë enëve të gjakut në Gjermani dhe natyrisht gjithë Europën, doktor profesor Alili, është miku jonë i nderuar, një në dy gjerman thot ka obezitet. Domethënë është problem shumë i madh. Në USA ka vite që lufta me obezitetin është luftë shtetërore, nuk ka ngelur më në nivele shoqata organizata, është në nivel shteti. Do të thotë ka shtete në Amerikë që ndalojnë Coca-Cola në fast foodet me orare, e kupton? Nga cila mosh do t'i rekomandoni sidomos një djali, një mashkulli për të bërë një vizitë kardiologjike, edhe pa patur probleme. Do një ecuri jetë e shëndetshme, normale,
35 vjeç është e moshtë e tipër për të bërë çekun një herë në vit, një herë në dy vjet në varësit parametrave që ka. Doktor, një 35 vjeçar i cili mendon që për shkak të moshës, gjendjes fizike që ka, është i shëndosh, çfarë ndodh nëse neglizhon? Shëndosh nga jashtë. Pikërisht. Se ne flasim për shëndoshje nga jashtë. Çfarë ndodh për dikë që mund ta neglizhoj atë datë tensionin e lartë pak dhe pak ndodhi? Çdo gjë mund të ndodhi. Prandaj dhe unë përmenda që jo më kot përmenda fjalën obezitet, jo më kot përmenda dy nga shtetet më elitare sot në botë, e kupton? Shiko, nuk është gjë e vogël. Sot unë do jap një shifër, janë 80 milionë amerikanë që kanë një nga problemet e zemrës. Po flas tëra bashkë. Po një nga problemet. Pra një në katër doktor... amerikan sot ka një problem. E njëjta gjë me Anglinë, e njëjta gjë me Europën, në Shqipëri akoma nuk kemi shifra, sepse po... ne kemi shifra plot. Kemi shifra. Shqiptarët janë duke qenë shiko, ne natyra na ka dhënë me zdeon. Dieta jonë është dietë super e mirë me antioksidant, ulliri, vaj ullirit, peshku. Do më dhe ne kemi elementu ushqyerjes të që bota... Nuk i ka. Naturisht që nuk i ka. Por, në treq kraba, drejt abuzimeve dhe prishet të ati ekulibri, që njeriu duhet mendoj se e 20 vjeç nuk do të thotë që 80 është largë. Në fakt, me qenë se po flisnim për Amerikën, hyrja e stilit jetesës amerikanëve ka bërë jo vetëm në Shqipëri, po në të gjithë botën gjithmonë më shumë dhe ka zënë vend, si të thuash. Në fakt, Shqipëria është afër dy zonave blu, që i quajnë zonat blu, janë zonat me jetëgjatësinë më të lartë, që është Sicilia edhe Kreta në Greqi. Këto janë dy zona ku shumë individ që jetojnë në to e arrin të shëndetshëm moshën mbi 100 vjeç, dhe këto janë studime amerikane, dhe sigurisht dieta është një vend shumë të rëndësishëm, por ajo që doja të përmendja unë është që në këto zona dhe komuniteti dhe ndjenja e komunitetit është gjithashtu shumë e rëndësishme dhe një nga shkaktarët e si thua jetëgjatësisë ose kontribusit e jetëgjatësisë në këto zona që quhen zonat blu është pikërisht ndjenja e komunitetit. Pra jo vetëm jemi në mes dhe kemi ushqim shumë të mirë dhe kemi si thua klim shumë të mirë, por kemi edhe ndjenjë komunitare në mënyrën e stilit jetesës shumë të mirë, me individualizimin e shoqërisë, me rritjen, me shtimin e vetmisë, shtohen dhe problemet kardiake, të cilat i mbivendosen keq ushqyerjes. Është me qenë se doktori përmendi me zdeun. Të gjitha pasaj shkojnë zinxhir me njëra tjetrën. Mirë, ne do të ndalemi tani për pak publicitet dhe në pjesën tjetër ju mirëpresim më një herë juve me telefonatat tuaja që mund të keni për doktorin apo për farmacistën. Publicitet. Tregon disa sekrete në publicitet. Doktor, mund na tregosh ti për publikun kështu ti ndajmë së bashku për flasim për gjumin? Që në fakt edhe të flesh shumë orë gjumë, dihet, do na quajmë pas edhe dembel, po kjo s'ka lidhje vetëm me dembelizmin, ka lidhje edhe, le themi, me sëmundje që mund shtohen? Natyrisht. Flasim për gjumin e drekës. Për gjumin e drekës. Gjumin e zhegut. Natyrisht, ai është i rëndësishëm i dremitja lehtë për të dhënë një relaks të organizmit. Studimet kanë treguar që një pjesë e mirë e aksidente vaskulare trunore ndodhin në gjumin e drekës. Për gjumë ata që flenë gjatë. Pra nuk është fort i këshillueshëm, po, pra nga pjesa mjekësore, një gjumi vogël i let, kush ka mundësi dhe mund të realizoj, është një relaks i trurit, i trupit, por edhe gjumit e pruar ka dhe një arsye tjetër numerike, jo mjekësore. Unë pak më para jo thash, si mund t'i marrësh jetës e gjallë 3 orë ditë për ditë në drek duke fjetur gjumë. Ja, në darkë pas atë, kush fletë 3 orë, kujt për ja falë, kujt për ja falë, e kumëdon, se po të bësh etapet, i bje që në një muaj i kedhe 90 orë, 90 orë janë 4 ditë. Në një vit, i kedhe 50 ditë, ja ke falur jetën tënde, gjumit. Po gjumë do bëjnë njerëzit. Pas 100-120 vjetë kësa do rojnë, do flenë pasaj gjithë kohën. Timi aktiv. Pendosim pak numërin telefonit për gjithë shikuesit që janë duke në ndjekur, kujdes me gjumin, se shkodranët e kanë edhe pjesë të stilit të tyre të jetesës, me gjitha të më duket pak e vështirë që po ushtrive ti për 20 minuta pasaj të ngrihesh. Tani, nëse ti bën ritualet e gjumit, vishesh, vish bizhama, vishesh, shkrihesh, mullohesh, do 3 orë, 4 orë. Unë jam kundra kësaj, dremitje e letë është mjaftueshme. Dremitje e letë është mjaftueshme. Kemi një telefonat, na thotë regjia, mirë presim. Përshëndetje. Si e një zonjë, keni një pytje për doktorin, për farmacisten, për të uten?
Po. Nuk ju dëgjojmë shumë mirë, nuk e di nëse. Okej, u largua, po ne presim një tjetër telefonat që mund na bashkohet për të nëse ka një pyetje për doktorin, pra për të Uten, farmacistën, po, përshëndetje. Ju lutem, na dëgjoni nga telefoni, mund t'i ulni pak zërin televizorit, që edhe lidhja dhe telefonat të realizohet më mirë. Pyetja juaj është? Po, pyetja ime është kështu. Unë kam vënë nga zemra dhe kam dhe një 5 metër në gjoks për doktorin. Po, po. Edhe çfarë duhet të kemë shumë kujdes për pesmekën që kanë dhënë në zemrën. Nga ndonjëherë më hypen tensioni, shkon ke 18.6. Edhe pishin shkakus, furos e midhë më shumë, për njërë në javë atë pijatë furos e midhë, bëj shkakime dhe janë normal. Marë për tensionin menagram 20. Menartan. Kaq. Atëherë, përshëndetje. Zotëria në fjalë është një themi portator pesmegri, mbajtës i pesmegri. Pesmegri është një aparat i cili quhet hapshënus në Shqipën tonë. Është një aparat i cili është i domosdoshëm në gjitha rastet kur ka probleme sistemi elektrik i zemrës dhe të rraurat e zemrës bien në nivelin e domosdoshëm jetik për të qenë ti pa pesmarjen e pesmegri. Janë aparate shumë jetë gjatë, personin fjanë mos këtë me rakfare, mund do t'jap dy këshilla personit, të cilat janë të pavarur nga njëra tjetër në bas të rezultat të ankimimit që kishte. E para është që në varsit të lojt pesmegrit, që ndrojt e koka monitorimit të baterisë pesmegrit, sepse aji nuk ka problem, zotëri, sa ta kesh 100-110-120 vjetë nga pesmegrit nuk dorzohesh, vetëm monitoro baterin që mos të të lëri në rrugë, se është shumë e rëndësishme monitorimi baterisë. Në varsit të pesmegrit monitorohen baterit 5, ndërrohen 10 vjetë, ka loj pesmegrit se kanë kompanitë ndryshme, por është procedur shumë e thjeshtë që bëhet në Shqipëri, bëhet në Tereza, Departamenti Aritmologjisë realizon shumë mirë këtë, që s'ka asë një problem, nëse e ke vend dhe ja Shqipëri e mos kime rak, se këtu bolt kesh dokumentacionit për tipin, dhe këshilla e dy që do t'japë është përmendet hipertensionin. Nuk ka lidhje me pesmekerin, nuk i prish pun, do më në kuptu, a i prish pun zemrës, po pesmekerin vazhdon t'a kryej aktivitetin. Besoj që zotëria do këtë një pesmeker nga ta që quen inteligent, që hy në pun kur i duhet zemrës për ta hy në pun, por ka dhe pesmekera që e marin komandën e zemrës pesmekeri edhe zemra punon në varsit të urdrit pesmekerit. A i registrohet dhe ka një rafje po thuj se fikse. Në këtë pjesën e pesmekerit, kjo është sqarimi. Në pjesën e tensionit, do të rekomendoja konsultohu se ke nevoj për shtes mjekimi. Sepse kjo tension mund të prishi pun, qof me trurin, qof dhe me vetë zemrën. Mund të prishi pun edhe me veshkën, mund të prishi pun dhe me sytë, dhe pasaj problematika do jetë shumë e gjerë. Jashtë problematikës e pesmekerit. Faleminderit, doktor. Pra të ndara me një tjetrën. Angida, në basë mund presim me një tjetër telefonat, një tjetër pyetje që mund tjetë për doktorën ose për farmacistën. Po, e kemi, më thonë, nga regjia. Përshëndetje. Përshëndetje. Si e një zonjë? Mirë. Cila është pyetja juaj? Pyetja ime është për doktor Novruzin, doktor Nokin. Po. Pacientë. Pacientë. Po. Me doktor Nokin, unë jam vizituar shumë herët, para 15 vjetës, pra ndaj e njohë doktorit sama me emrin doktor Nofe, dhe në atë ku kam qatë në kantin me problem do me në më pe për stres. Po tani, kënë një shqetësim tjetër? Po, kam shumë shqetësim. Kurohem me flau nazide, se me në Shqipëri. Dhe me korditor. Doktori më ka dhenë konor, konor, po unë nuk e përdor atë, përdor korditolin se ndje vjetën më mirë.
Në regull. Cila është pëtja ju ardo? Dhe unë kam probleme tani, do me nga u kam katan nga ortës mazua, vjen mazitja, kam pjesë blokim në Krahor, dhe pjesën do me shkon dhe në qetull. Mundet të pingatëroj problemet në zemë me shkojë muskulare? Okej, pëtja përshëndetje. Përshëndetje, dhe dua dhe në të shka tjetër, dhe dua në duash në fund, kur ndodhesh, se unë jam kuruar ku keq janë në fje, dhe tani nuk e di ku janë, të unë jam të janë. Do t'ju telefonojmë, do t'ju kontaktim dhe ne me doktorën, do t'ju lidhim. E pare punës, ju 15 vjetë më vonë, naturisht që organizmi sështë me i 15 vjetë dhe më përpara, dhe ka filluar tensioni. Një nga medikamentit që ka është metoprolol, një beta blokus shumë i mirë, i cili është një mbrojtës i situatës zemës dhe i aritmis. Ilaci tjetër, nga emri që me përmendi, nuk është ilaci tregut ton, po du tjetë ARB me... Italian, pra... Së është i tregu tonë, do tjetë arëbëm me diska tjetë, është familje shumë e mirë, unë e njësi se shumë pacientë në mi kanë, është grupë shumë i mirë kombinim kë merë për tensionin. Nëse tensioni është normal, kjo tregonë që kë grupë mjekimi ta ka stabilizua tensioni. Përsa i përket... Jo, mua më shkojnë, më shkojnë tensionet a përsisht të dy një loj. Përsa më të bunë ta kemë 3 mëzje, tensioni i zakonë shumë ka Po. Tani, kur më shkonë 13, më shkonë 11. Atere, dëgjo, doktorin. Me 9. Po, po, e kuptova shumë mirë. Për deri sa tensioni jotë maksimum, i shkonë deri në 13, jesh e knaqur dhe e qetë, se jenë shifra normale. Ajo që më troj që vëmendin të ankesa ju e shajodhimi e gjoksi që të shkonë drejtë sqetullës. Kjo loj dhimbje mund tjetë dy lojshe, një është, një anë mund tjetë dhimbje reumatizmale, por të dishë, është e pa dëmshme, pa rezikshme, dhe nuk duhet vjetë kjo primarja. Dhe dyta mund tjetë dhimbje që ka të bëjmë me blokimin e enve të gjakut të zemrës, për të cilat, pasi kryet një eko zemre, rekomandojmë provë ushtrimore për të përjashtuar bicikletën që thotë populli. Po, e kam bërë dhe kam bërë shpesh bilet. A, bravo. Nuk e kam përvaluar dhe në fund. A, tere. Në qofë se bicikletat, ose prova ushtrimore që ne përdorim termin, nuk jep rezultat, në kuptimin nuk në bindë ne që është apo nuk është, është apo nuk është, atere në këto raste ka ekzaminim më tutje që quëtë skaneri koronar, i cili në ndimon për të përjashtuar a është problemi enve të gjakut të zemrës apo jo. Për të më shkuar të kajo që thamë pak më parë, të ataku. Të ataku, me qëfar kuptova edhe nga shenja dhe nga pytit që mëri. Kam kaluar një domen, kam ardhur në spital me të rraura të zemë 120 aritmia, po ishte domen, janë gjithëm domen menopazë. E qa, po mi, tani ju e jeni në korvitol, këshu që kemi një mbrojtës aty. Tani unë më falë, këndaj duhet të pi korvitolin, apo të pi atë konorin. Konkorin? Atë konkorin të pi? Qofse ka qenë, duhet jetë konkora i tjetëri. Konkori para 15 vitës nuk ka qenë. Jo, tani. Kongetor, këtë do. Korvitoli është okej, ajo tjetra... Po, ajo me pleu të zardive. Do t'ju lidhi me doktorin, sepse edhe përshkak të telefonatës, në njëherë emrat e ilaçeve janë pak të ngatruar. Faleminderit, zonjë, faleminderit shumë për telefonatën. Faleminderit, faleminderit. Jemi drejt fundit, na duhet të mbyllim. Faleminderit Teuta, faleminderit shumë doktor për gjithë informacionet. Faleminderit dhe ju që ngrini tema sensibilizuse për opinionin. Janë të domozdoshme, janë të domozdoshme sepse në Shqipëri ende se jemi futur në binart e një edukimi masiv shëndetësor mbi bazën e shkollës, arsimimit. Pastaj se që bëjmë ne, është tjetër gjë, ne sensibilizime bëjmë. Ne bëjmë nuk arrim të bëjmë. Edukimi është kontinu, është në përgjimësi. Kushtë ka vesh, le të dëgjojë. Naturisht. Falemderit, do të takojmë i sërish të hënën, fundjavë sa më të bukur.